Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha gjatë fjalës së tij në tubimin e mbrëmshëm ka thumbuar kryeministrin Edi Rama, teksa tha se asnjëherë një pushtues nuk është larguar me fjalë, por me dajak, vepra dhe me sakrificë. Mbetej Berisha theksoi se liria kërkon sakrifica. A do dalim në fush betej për të përballur me pushtuesin e egër, me armikun e egër që po përzë shqiptarët nga Shqipëria, që po boshati sa asnjë pushtues tjetër këtë vend të bekuar? Apo do bëjmë se hirë dhe do bëjmë që Ramanin dhe do besojmë fjalimin se me fjalë Edi Rama largohet? Jo, miq të mi, kur asnjëherë një pushtues nuk është larguar me fjalë. Është larguar me dajak dhe vepra, është larguar me sakrifica. Liria kërkon sakrificë, vota e lirë kërkon sakrificë, digniteti kërkon sakrificë. Në shesh të dalin ata djem dhe vajza, burra dhe gra, të betuar për sakrificën, të betuar për fitoren, ka deklaruar ndër të tjera Berisha.